Burrat që harruan të qajnë. Burri i dashur, sa herë ke dashur të qash, por se ke lejuar veten. Sa herë ke dashur të flisnim, por fjala të është ngjitur në fyt. Sa herë ke dashur të thuash më dhemb, u lodha, por ke zgjedhur të eshtësh. Sepse të thanë që burrat nuk qajnë, burrat nuk thyen, burrat nuk dorëzohen. Të kanë mësuar që ndjenja është dobësi, që forca matet më sa shumë mban vetë brenda vetes, po kjo është gënjeshtra më e madhe që të kanë mësuar. Në shpirtin tënd, thellë poshteshtjes, jeton një djalë i vogël që ka nevojë të përqafohet. Por sot burri i dashur, sot ke leje të qash, ke leje të ndjesh, ke leje të mos jesh i fortë për një moment, ke leje të thuash po, edhe unë jam i lodhur. Në lotët e tu nuk ka dobësi, ka shërim, ka rilindje, ka kthim në dashuri. Kur ti qan, toka merr frymë. Kur ti fal veten, gjeneratat të tëra burra shndërrohen përmes teje. Ti nuk je faji i brezave që të mësuan të shtypesh, ti je porta e shërimit të tyre. Për burrat që duhan të hapen dhe janë gati të punojnë me veten e tyre dhe të gjejnë veten. Program 21 ditor nga turpi në liri, nga gjykimet në zemër për burrat. Ju ftoj të jesh pjesë e këtij programit. Këtë program mund ta marrësh dhe ta bësh në kohën tënde dhe në shtëpi. Meditimi për burrat që duan të hapen. Mbyll syt. Merr një frymë të ngadalë, të thellë dhe ndjeje ajrin si hyn në trupin tënd. Merr frymë thellë dhe liro. Lësho të gjitha rolet që ke mbajtur. Lësho kontrollin, pritshmërinë, frikën. Ndjej djalin e vogël brenda teje. Thuaj, e shoh dhimbjen tënde, nuk të braktis më fal që nuk të pash deri më sot. Nëse të vinë lotët, lejoj të rrjedhin. Çdo lot që bie është një zinxhir që thyet. Tani thuaj me zë të ulët. Unë jam burr që ndjej. Unë jam burr që fal. Unë lejoj lotët e mirë të më pastrojnë. Jam forca dhe butësia. Jam dritë, jam paqe. Merr frymë thellë dhe lirohet. Përfshi këtu dhe hyrjen burrat që harruan të qajnë. Të dua shumë edhe të pres të lejosh veten tënde